Në gjykatën themelore në Tetov ka vazhduar rigjykimi për zjarrin në spitalin modular në Tetov, që ndodhi më 8 shtator të vitit 2021, ku humbën jetën 14 persona. Në bankën e të akuzuarve u ulën ish-drejtori i Spitalit Klinik të Tetovës Florin Besimi, ish-drejtori organizativ Artan Etemi dhe Sitali Klinik si person juridik. Në fillim të seancës së sotme, avokatët mbrojtës lexuan dëshmitë e dorëzuara deri tek gjykata themelore, ndërsa më pas u vendos që seanca e radhës të vazhdojë më datë 22 prill në orën 9:30. Në seancën e radhës pritet që Prokuroria Themelore Publike e Tetovës të lexojë dëshmitë e dëshmitarëve që i kanë dhënë në fillim të procesit gjyqësor. Po ashtu Prokuroria e Tetovës nuk do të lexojë dëshmitë e 2 personave të cilët kanë ndëruar jetë në ndërkohë, kurse avokatët mbrojtës të Florin Besimit dhe Artan Etemit do të ftojnë sërish për të dëshmuar 3 dëshmitar dhe atë Bashkim Ibrahimi, Ismail Serani dhe Ersele Tresi. Rikujtojmë se të akuzuarit Florin Besimi dhe Artan Etemi akuzohen se në momentin e shpërthimit të zjarrit në modular nuk ka pasur aparate kundër zjarrit. Në ndërkohë, gjatë seancës së sotme, avokati i Spitalit Klinik të Tetovës lexoi emrat e familjarëve të viktimave, të cilët kanë marrë dëm shpërblim nga shteti dhe kjo ka shkaktuar reagimin e Ibin Emshiut, i cili humbi familjarët në këtë tragjedi. Ai në prononcimin e tij për media tha se nuk ka kërcënuar askënd. I kisha të ndjenjat e meja e kur më përmendën babën e në vlen, se dëkush i ka dhonë ndejnë financiare e bona publikisht, ndoshta mund dëni fjali të kisht eskalau, merë po problemi është se une nuk e kërcnova fakt personat, ataj nëse ma lejon Gjigji, do me thonë ato mbrohen se na kanë dhonë ndejnë financiare, nëse lejon Gjigji, shteti, me këto loj, ato si mbrohën, e në unë dhe vras një 20 veta, 30 veta, e në dhe va paguj, nuk ka 30.000 euro ato si pretendojnë, unë dhe vëap ka 60. Nëse ma lejon, këtë e thëmë publikisht, e një rejt deklaratës tje më basë deri në fund. Unë nuk kum gabau asin brenda në gjyq, po ju më shprea me ndjenjat e moja nuk e toleroj vitin të luje dëkush ataj. E në duhet t'i vejet turpat e avokatit ta përmenda atë qoshti ataj. Se sikur se të kishin konë antarët atij të familjes, ta shohëm ajse si të ndjehet. E ne jam i diskriminahëm për shtetit, për këtë qeverijës zhi, deklaratet e moja se në marë parasysh, kum qeni lëndohar se në marë parasysh, plus atë mbromje më kanë dhonë, do me thonë, infuzione, shemull, gjoja gjim ma kanë hupën e mjendën. Avokati i Spitalit Klinik të Tetovës tha se këtë e merr si reagim emocional të familjarëve të viktimave, ndërkaq familjarët nuk janë të kënaqur edhe me rrjedhën e procesit të rigjykimit, sepse mungojnë persona tjerë që duhet të ulen në bankën e të akuzuarve. Ndërkohë, lidhur me aktakuzën e ngritur, ku lënda udhëhiqet vetëm se pse nuk ka patur aparate kundër zjarrit, sipas Emshiut, ky është kulmi i korrupsionit. Nuk jena të kënaqur se në bankën e të akuzuarve mungojnë e në persona qejer, për deri se sa edhe prokuroria nuk intervenuan të futen personat që duhet të futen në list për të dënau. Kjo është pika e korrupsionit, që nuk është hap londa për çështjen këtë komplet, po është hap londa a ka pat PPI aparat, a s'ka pat PPI aparat. Do me thonë, kjo i vjen se dhe jene vjetë si të përshkrajnë, nuk ka këto seriozitet. Këta duhet të hapet londa si duhet, jo a ka pat PPI, a s'ka pat PPI aparat. Ish-drejtorët Besimi dhe Etemi akuzohen për veprën penale, krime të rënda kundër sigurisë publike, kurse Spitali Klinik i Tetovës për veprën penale, shkaktim i rrezikut të përgjithshëm. Rasti rigjykohet pasi gjykata e apelit të Gostivarit e ka kthyer lëndën në gjykatën themelore në Tetov. I pafajshëm në këtë proces është shpallur ish-përgjegjësi i Spitalit Modular Boban Vučevski.